mirë. Po, am përqa, realisht konga kur e komponu, kishte kohë që s'kom kënu në studio, dhe përveç bashkëpunëtorëve të mi të Kahmëtshëm, Aida Baroku dhe Armendre Çepagiçit, cilit i kam edhe miq, dhe më kanë... Karriera jam muzikore është e përbame kryesisht prej veprave tëne. Kështu që jam shumë fatlume që jetojnë kohën e tëne dhe kom pas rastin me punu me ta dhe kom aq të bukura të cilët mi kanë dhuru. Po kam bo ata shumë kongë të mira, por sidomos për ty dyqysh kanë punu ma me dashni dyqysh, në ashtë si ke ndru kërës i ke pasë dhe... Aida e ka një gjë që thët ti Armendi femën. E nështë da ka ndodhë për shtatjes të vokalit dhe në fakt është konga Fustani Barë që unë e menoj që është një konga e cila vazhdojnë, është e qëdeqme që në Shqipni nëse ndezi radion, nëse ndërëj 2-3 kanali është e pa mundën mësë më transmitu, dhe menoj që është një kongë që qika jam këmë më burë kur të rritët me atë kongë. Në dhone dy për i filime dhe në fondë. O, zote, do. Përsa është publikun 2007. Shma fustani në bo shumë kongë e mirë. Po kanë bo kongë të mirë edhe i da tekstet i bënë shumë të mirë. Shumë të bukra, shumë. Kombinim shumë i mirë. Me që edhe po flasim për muzikën, Jehona, ti shumicën e kongëve i ki sëllë. Pse nuk e bo ma shumë bashkëpunime njëtën tënde? Që një bashkëpunim e ko me Lavdimin. Me Konçikën. Në fakt, bashkëpunimet... Nuk është se nuk i kam pëlqyë, thjesht nështa prej frike se unë jam pak e zërshme në shije. Së mundëm e të përshtohet. Ki posë oferta përshohet në përnajnë në pikvipi kolegeve kështu. Sigurisht që po. Ndë njëherë nuk është përshtohet koha, ndë njëherë nuk është përshtohet konga, ndë njëherë ka posë... Asë njëherë s'ka qenë një projekti finalizum dhe rinë fundë, po sigurisht që në tardhme në do të kemë, po vetëm për qefë. A keni posë diqka një demo, e ke posë me Norë në mëneshë diqka me... Po, po sigurisht e kemi lion për një kosë, së kemi ra në kongën e duhon. E Rozin e merë një videoklip. Edhe, po e di që ka qenë kongë e lezeshme, ka qenë? Po, kongë e lezeshme, po kërdojmë me bo një kongë, duhet të jetë e jashtë zakonshme, është vendime dhe jam edhe...